Top Albania Radio, she's on air. Ta ka bo blok edhe aty. Alo, Alo. ç'kemi si je? Nuk dëgjova. Mirë, si je ti? Mirë, nuk dukesh edhe aq mirë. Jam për gjumësh, Ha, ku je? në shtëpi. Se unë jam në Tiranë tani e, ta, si, ndoshta me dalë me pi një kafe me ty se më ka marrë malli ça mendon? Ti mrapa kena i kamera. S'ka mundësi. Ça kamere? Po ti e di, unë jam në Tiranë jam, kështu që hajde do me pi një kafe. Ti ke kamera nga mrapa dhe pik. Se ti me dëshirën tate, me vullnetin tat, duke të njoft ty, s'ka shans marrësh ti mu për kafe tani. Po dhe nuk është se nuk kemi dalë kurrë për kafe na dy, e kena hangër bashkë, po e kemi bërë disa gjëra bashkë. E, mendoj që edhe një kafe nuk na myt. Po për çfarë do me pi kafe me Po po du me pi kafe me ty, po du me fol për gjëra që kanë ndodhur se nuk kam qenë aty në studio kur kanë ndodhur ata Shën Valentinit e ajo gjykata e ato gjërat. Apo më dëgjon? Ti të kam seriozisht, a ke kamera apo s'ke kamera? O, jo, bë nuk kam kamera. Ku i morë ato kamera? Hajde se ti e di që na dy të jem pishman për shumë gjëra që kanë ndodhur. Nuk jam pishman. Mos rraj, mos rraj, mos rraj. Për çfarë do jem pishman? Për gjithçka. O zot. Po hajde të dalim e pim një kafe në Tiranë, se në sens ka këtë po. Mirë, dalum, po më duhet kohë sa të bëm gati. Mirë. E lëm 4, në 2 e gjys? Okej, do vish te piramida. Te okej, mirë. Hajde që shohim po. Ishalla vjen vetë dhe jo me Gerin. Po jo më qa Geri, po s'ka kush shkoj. Okej, hajde do bisedojmë bashkë. Hajde. Hajde të puth, të dua. E, ha. Hajde. Super aktori vetëm që ke ti këtu. Se ti rthe. Do kemi një super Inshallah, rikthim. kemi. Po, Megi, më duket se po i pajtojmë. E Megi. U duke i dërgua. Do e takosh, po jo? Jo, tani do e takosh. Po, do e takosh. Po. Po, po, po pse kur kush pa dyshim që nuk pranon?